Doner Antalya. Doner Antalya edhe në Mitrovicë. Tek ne mund të gjendni doner, kebaba, mishviçi, mish të bardhë dhe të tjera. Po ashtu kemi sallata të ndryshme. Të gjitha këto mund të përcjellni edhe me pije freskuese. Doner Antalya me staf profesional me përvojë pune shumë vjeçare. Gjendemi përballë muzeut të qytetit në Mitrovicë. Na vizitoni do të ndahemi të kënaqur me shijen e ushqimit që përgatitet nga stafi i Doner Antalya. Doner Antalya, Mitrovicë.